Vjoj në operacionet policore për heqen e kamerave të sigurisë në mbarvendin. Këtë të djel në fokus të këti operacioni ka qenë Fieri dhe Lushnja. Këto objekte dyshohet se ishin vendosur nga bandat kriminale apo nga persona me precedent penal për të mbikëqyrur rivalët, por edhe lëvizet e policisë në akse apo vende të ndryshme. Policia e Fierit ka nisur hetimet për 5 persona të dyshuar si autor të vendosjes e kamerave në shkelje të ligjit. Në qytetin e Fierit, aksioni u zhvillua në lagjet 8 Shkurti dhe Liria dhe u vun në hetim 2 persona, ndërsa në Lushnje u çmontuan dhe sekuestruan 15 kamera sigurie të vendosura në lagjet 18 Tetori dhe Loni Dhamo, për të cilat u vun në hetim 3 persona. Në të gjithë vendin, deri më tani policia në kuadër të operacionit FIE, janë hequr 181 kamera sigurie në 5 qarqe, konkretisht 59 në Shkodër, 27 në Durrës, 16 në Vlorë, 13 në Korçë dhe 20 në Fierë. Fillimisht ishte policia e Shkodrës, e cila nisi këtë operacion duke zhdukur kamerat që dyshohet se ishin nën kontroll të fiseve Bajri dhe Lici. Por edhe në zonën e Shijakut, kamerat e gjetura sipas policisë dyshohet se i përkisnin Avdyleve. Bandat kriminale kishin disa rrugë kryesore të qyteteve, ku ata ushtronin veprimtarinë e tyre kriminale për të mbikëqyrur çdo lëvizje të personave rival, por edhe lëvizjet e policisë nëse i afrohen zonës së tyre.